me fatur në dorë sa po doli nga objekti i Kedzit. Jeton Berisha nga Prishtina, këtu erdhi për të kërkuar informacione lidhur me shtrëngtimin e rrymës. Berisha, i cili shpenzon më shumë se 1000 kW rrymë, thotë se nuk e ka afër të qartë se prej kur do të paguaj më shtrëngt. Do me thonë, me të 20-in e kanë prej gjendjen, është doshtë sot me konë në për teren, gjithë inkasant mi morë gjendjen reale, deri kusht me të lirë dhe me të shtrejt, mu bu prerja e situatës. E Berisha kërkon një qartësim në logaritje të shtrejntimit të rrymës. Dikon rrëth 1100-1300 kW për një muj. Edhe pse nuk e shfrytëzoj, për zirje shfrytëzoj gasin, për nxemje kemi me dru, do me thonë, nuk nxemje në qëndrore me dru, nuk e shfrytëzojm, bojlerat i shfrytëzojm me nxemje qëndrore, të kyqun. Ndërkash një qytetar tjetër në zyret e korporatës energjetike të Kosovës erdhi për ta paguar rrymën. Mirë po ky qytetar nuk do ta paguaj më shtrenjt, pasi që shpenzon më pak se 800 kW. Kohën e funit nuk i kemi pas argjime të mdo, po në shpresoj që zdo t'i kemë prap, pasi kemë këtë pjesë në mërmendja e kësaj tarifes të tëllë. Mirë po për gjithësi, është pak problem për qytetarët. Për llogaritjen e konsumit të energjisë elektrike sipas tarifave të reja, zyra e rregullatorit për energji ka vendosur një kalkulator në faqen e tyre zyrtare. Kësisoj, qytetarët mund ta llogarisin se a do t'i prek shtrëngtimin rrymës. Edhe nga KEDS tregojnë që tarifa e re vlen vetëm për rrymën e shpenzuar mbi 800 kW. Ndryshim ka për konsumatorët mbi 800 kW. Kush shpenzon mbi 800 kW? Janë ata doktët, janë 22% e konsumatorëve tanë cilët e te i kalojnë këtë shumë brenda muaj. Ndërsa 78% e konsumatorëve nuk e te i kalojnë. Në mbledhjen e qeverisë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti foli për këtë temë. Kryeministri edhe këtë herë bëri thirrje për kursim të rrymës. Përballë tarifave të reja të zërrejës, ne tashmë kemi zotuar deri në 100 milion euro për subvencionimin e energjisë elektrike për qytetarët tonë. Vendimi i ri i zërrejës vlen deri në mars të vitit 2023.